Partia Aleanca e Maqedonasve për Integrimin Europian kërkon nga qeveria që ashtu si në Malin e Zi, tarifat e kartonit jeshil të aplikohen edhe për Maqedoninë e Veriut dhe Greqinë. Vasil Sterjovski, kryetar i Partisë Aleanca e Maqedonasve për Integrimin Europian, tha se ky vendim do të sillte përfitime të drejtpërdrejta për qytetarët shqiptarë, veçanërisht për banorët e qarkut të Korçës, të cilët kanë lidhje të ngushta me Maqedoninë dhe Greqinë për arsye familjare, ekonomike dhe kulturore. Partia Aleanca e Maqedonase për Integrimin Europian kërkon nga qeveria dhe Autoriteti i Mbikëqyrjes Financiare të ndërmarrin një proces të menjëhershëm konsultimi dhe koordinimi me Byronë Shqiptare të Sigurimit, në mënyrë që e njëjta masë për uljen e çmimit të primit për sigurimit për kartonin jeshil në 50 euro në vit të zbatohet edhe për Maqedoninë dhe Greqinë. Ky vendim do të sjellë përfitime të drejtpërdrejta për qytetarët shqiptarë, veçanërisht për banorët e qarkut të Korçës, të cilat kanë lidhje të ngushta me Maqedoninë dhe Greqinë për arsye familjare, ekonomike dhe kulturore. Ulja e kësaj tarife do të krijojë mundësi më të mëdha për lëvizjen e lirë, do të lehtësojë jetën e përditshme të mijëra qytetarëve dhe do të ndihmojë në thellimin e bashkëpunimit rajonal ndërmjet Shqipërisë, Maqedonisë dhe Greqisë. Partia Aleanca e Maqedonasve për Integrimin Europian do të ndjekë nga afër këtë proces dhe do të vazhdojë të mbështesë çdo iniciativë që synon përmirësimin e kushteve të jetesës dhe lëvizjes së lirë të qytetarëve shqiptarë. U bëjmë thirrje institucioneve përgjegjëse që të veprojnë me shpejtësi për të garantuar një trajtim të barabartë për qytetarët tanë që udhëtojnë drejt Maqedonisë dhe Greqisë dhe duke reduktuar një barrë të madhe ekonomike mbi qytetarët dhe bizneset që operojnë në rajon.